Al. Mirëmëngjes, jemi rikthyer në këtë pjesë të parë të emisionit dhe në fakt tani është momenti që ne do të flasim me ata shqiptar që na bën krenar jashtë Shqipërisë. Dhe për fat keq, në fakt janë shtuar shumë rastet, por le të mbetemi te pjesa e krenarisë, më mirë se sa të merremi. Jo që nuk i kemi, që nuk i kemi këtu. Ja. Jo, për fat mirë që bëjmë krenar kudo që ata ndodhen. Mirë pra mirë. Një ndër rastet e suksesit dhe që, ja, është ideali që kishe të ketim brapa. Ardit Curri, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, përshëndetje, mirë se u gjeta. Mirë se erdhe në emisionin tonë të mëngjesit dhe e dim që për ju shefat e kuzhinës së shtetit e vështirë të zgjoheni kaq herët edhe aq më tepër të bëni bisedë. Dje duke ndenjur deri nga ora 11:12, 1 e natës. Edhe tre mbas. Ashtu qëllon, ëh. E po, kështu është, jesh edhe i suksesshëm edhe pa tjetër që duhet ta evidentosh edhe këtë gjë, dhe ku më mirë se sa tek emisioni jo. Shumë drejt. Atëherë, duke të uruar për gjithë rrugtimin tënd, personalisht e di historinë tënde dhe është një ndër ato historitë që është frymëzuese për shumë të rinj shqiptar. Do doja të dija, kur ti ke ikur në Itali për herë të parë dhe puna jote, ose më saktë iniciativa jote në moshë të vogël? Atëherë, unë jam shpungurur nga Shqipëria në 2005, diku gati 18 vite më parë, edhe, si të nuk, ideja nuk ishte që të vija këtu të bëhesha kuzhinjer, po thjesht dhe më thënë, si që isha atëhera i kërkimi diçka e ndryshe, ose të re, ose më të mirë. Po që të bëjmë konkret, çfarë kërkoje ti, çfarë kishe ti në mendjen tënde? Faktikisht, po e thonë, nuk e kisha idenë se çfarë kërkoje unë. Kur erdha këtu, mu dha mundësia që mund të studioja deri diku, faktikisht, do më thonë, degat e mija të preferuar në atë kohë ishte juridiku ose psikologjia. Sa mirë pas ke bërë që se ke bërë, do. Jo, po, ishte fati deri diku, po, do më thëmë, kur e mendoj që ishte një shumë vite shkollë dhe unë nuk ishte një përkrahje të fort ekonomike, kështu që zgjolla diçka që më pëlqente, më jepte emocione të njëjta dhe mund të isha mundësinë sa më shpejt isha në botën e punës. Kjo ishte ajo, ai fati im deri diku. Se mendove ndonjëherë që ti bëje të dyja njëkohësisht? E mendova, po unë isha nga 18 vjeç, ku erdha këtu 17 e gjys, po, edhe kur mendoja shumë kohë për të arritur diku, për të mbaruar shkollën dhe për të bërë dikushin një jetë, mu dukte shumë e gjatë si kohë, edhe kështu që u futa te bota e kuzhinës, do më thanë dhe... Gjete një rrugë më të shkurtër. Më të shkurtër, po që jep të edhe deri diku disa më shumë emocione, sepse kur flisë me njerëz që kishin zgjedhur atë rrugë, i ndjej që kështu si të frustruar, dhe më thonë, nga shumë sakrifica. Ardit, je kishe pasion kuzhinën më herët, apo thjesht vendose në momenti që u shpërngule në Itali, vendose që të gjeje një profesion për veten tënde dhe atyre fillove që të mësoje, të përfshijeshe në fush, apo gatuaje edhe më herët? Jo, faktikisht pasioni im ishte gjithmonë në botën e mikpritjes e restoranteve, por jo te ana e kuzhinës, isha më shumë te ana e mikpritjes dhe sallës e barit, do më thonë ishte kjo ajo pjesë që më më pëlqente në tërhiqte shumë, po edhe sot më pëlqente, do më thonë nuk është një aspekt që ashtu që e kam rënë mbas dore, po ishte fati im të njëja profesorin e kur studioja në Itali që boja shkollën e hotelirisë, që njëja profesorin e kuzhinës, që deri diku ma hollë si sfidë, do më thonë, hajde provoje të gatuar, se ti si e nuk ja del dot. E mirë, thash, do më thonë, e mora këtë sfidë dhe sot nga 4-15 vite më parë dhe sot jam akoma në kuzhinë, do më thonë. Ky ishte e gjitha. Pjatat e para e ka testuar ky profesori? Po, normalisht që po. E qarë ka menduar në ato momente, qëfar të ka thënë? Vazhdonte me sfida që këto s'bëjnë që ke këto? Jo, vazhdojnë të se pjata, më thonë, dhe diku pjata e para, dhe më thonë, e majmë dhe sot pjata e para që i kam gatuar, ka qëmë fasulja, se atë të së paka shumë ishte shpiz, dhe më thonë, dhe e thonë, po ti ta digat gatuar, ka thash këtë, thash më së në ty gjë tjetër, pas të e nga ty, të dojë, të e ultimit, fasulit i qajtë e ty.
Po, po, fasulet, po. Edhe vezët e zgjera, e të skuqura. Ama ka diçka, duke shënë se si një kamarier pasaj ndryshime, dim edhe realiteti është edhe ditët e sotme, kur je kamarier merë edhe bakshishe, të ke mundësi që të kesh edhe çdo ditë nga pak lek në xhep, dërsa kur je në kuzhinë për te postit edhe statusit edhe profesionit, akoma edhe më të mirë, më të denjë, nuk i merë ato bakshishe dhe në një farë mënyrë të ndryshon edhe për ditëshmëria. Ishe i gatë, ne i gatëshëm për atë sfit direkt në një mosh, a ishte re? Rritet rroga, ama. Po, dakor. Po, deri diku, po, është vërtet kjo, po, dhe më thënë, kur fillova këte kjo, ideja ime ishte ajo, dhe më thënë, kisha diçka më shumë bagazhin tim, sepse, si që kishim atë konceptin e të bërit kamarier, ishte thjesht, dhe më thënë, e shikonim, jo si punë, po diçka që ha për bëj kamarierin. E, pra. Ndërsa nësot, është një profesion, edhe unë doja që kësaj pjesës kamarierit ishtoj edhe diçka tjetër në vetët, kisha diçka më shumë për të dhënë, në më thënë, kisha një bagazh më të madhë, mund bëja njërën, po mund bëja dhe tjetër, në më thënë, si që edhe sot gjende mirë nga kjo anë në restorantin tim, si që dim paga shumë gjendë gjithë botëm, jemi në kriz për staff, edhe këshu që unë arritim bëlloj të dyja pale, në më thënë, ku është mangësia. Nejse, në më thënë, tani që u bëndhe zgjedhje, do të pakte një gjithë mirë për ju ndodhi, që kjo reti do të qita dinanca, do iqet, dhe këshu që do fillojnë prap italian punojnë, do më nuk do rinë më në pension. Tani, nuk ka rëndësi fitoj e majta apo e djatha, do më kjo është, nga si për marsit, kjo është gjithë që të reguar, kërkuar me shumë. Gjitha, ku shojnë pjata e tua, do më ti tua kuzhinjerë, do më është, ato janë vepra arti, do më. Ti kërgushet, dhe më dhënë, kër ishe ashtu të paracitura, të vjetë e kesh t'i hasht, dhe më dhënë. Këtu ke arritur në nivele shumë të larta, me gjithmënd, groshen që i ke bërë profesorit mund t'a këtë pasë qelsin e hyrjes, por këtu je pastaj, dhe më dhënë. Kam përshtyve se je gjdo mbrëmje i prenotuar, dhe më nuk ma merë mëndja që nuk i ke tavolinat e zëna. Falë zotit, po, dhe më thënë, është si të në gjdoj gjë rritet me sakrifis, nuk e mohoj vitet e para kur ndrova, dhe më thënë, jo mentalitetin, po arrita, mora guximin që të bëja atë që ka mua më përqenë të vërtet, se fidimisht, dhe më thënë, nisja ishte, oke, guzhina toskane, klasike, se ishte, dhe më thënë, diçka që ti mund fitoj e thjesht, në atë guzhin që bënin, dhe më thënë, dhe i diku ishte gjëja me thjesht, dhe më thënë, edhe fitonim, po kur mora guximin që të ndryshoj komplet konceptin e kuzhinës, të dilje komplet nga detajet e asaj që ishte Toskana, ishte pjesa më vështirë. Po ke marrë edhe rrezik për sipër me këtë, dhe ishte këto pjatat e njëshin. Shumë rrezik. Faktikisht dhe më ishte një sfidë, se si të ndjenim vetën gjithmonë, kur bënim një kuzhinë në Toskane, vishin njerëzit që thonë, oke, gjyshja ime këtë bënd të ndryshe, mami e bënd të këshu, tezja i hitë të atë, këshu që e kisha, dhe më thonë, nuk kisha ma durim ose nerva që të dvesha në krasime tjerë, dhe më thonë, sepse ishtë kuzhinë është diçka shumë personale, mund të pëlqej ose jo, po është diçka që një personi që e gatun, dhe më thonë, e bënë, që thonë, me ndjenja, këshu që mora guximin dhe të bëjë diçka që këtë tip kuzhine jam i sigur që gjyshja ose teze nuk e ka bërë në herë. Ja, po, se ka bërë, s'ka pas dhe kohë. Po, normal, për gjitha. E, se du të bëndë edhe e kurosje. Me gjithë të kjo është, nuk e di, unë shohë pjatat dhe e kam të vështirë, të mendoj që deri tani kam daluar këtë mishin e qingjit të kam e realizuar, dhe më dhe që dhe të jetë një brinjë të qinjë, dhe të jetë një kreveper, por kam përshtypjen që gjdo pjatë ti ke një fjalim shpjegimi, se prandaj i pret vetë klientët që të dera, dhe më. Po, pikërisht që po, dhe më dhe pse, dhe më thonë, njemi paka shumë, kush gatuan, është paka shumë si një artist, që ato që ndjenë, ato eksperiencë që ka jetuar ose përjetuar, e shprej me anë të një pikture. Ne mundohem të shprej me anë të ushqimit, që nga një anë unë e shofë diçka akoma më të fort, dhe më thënë se sa arti, pikrisht bukuria ose jo një pjate, por më shumë është shia, dhe më thënë, sepse të lidhë, është diçka, se thënë, një piktur të bukur, okej, mbetet në murë,
mund ta shikojnë gjithë, ndërsa një është një ushqim i shijshëm, po pastaj nëse mund të marrim edhe pjesën, domethënë artistike të prezantuar, është diçka që nuk vetëm e shikojmë, por edhe e shijojmë, diçka që futet brenda nesh, apo do ka një lidhje shumë të fortë. Ardi, çfarë ke ti specialitet nga gjitha këto që ne po shohim? Shoh që edhe mishin, edhe të ëmbërsirat, edhe pastat i prek të gjitha, po kë bën ti më mirë ose çfarë pëlqen njerëzit më shumë? Këtu është domethënë një paradoks deri diku, se unë adhuroj shumë të bëj pasta, të gatuaj domethënë, të krijoj pjatën, por nuk jam shumë dashamirës që t'i ha. Po, gjithë si tem, ok, pasion ime i madhe është nga makarona, do më se ato isha pjesa, do më thonë, më e fort e guzhinës italiane, kur erdha që nuk i njihe, nuk e kisha i den, do më thonë, se qa ishte, se qa ishe makarona, se ne makaronat i mbaj mend, kur na bënd të mami, thjesht s'ku që në mbaj, ose, si, po, ose me jo, ne kishe me vaj, se gjalpi nuk e kishim, se kishim u dhin nga vion, edhe me vaj dhe shiqer, kjo ishte ajo, maksimalja ime, do më thonë, për makarona. Po dhe këto pastaj eksperimentet, unë e kam të gjithë mirë të gatimi. Ti vjen nga Bregu, je me origjinë nga Bregu? Jo, unë jam deri diku nga Bregu, jam nga, di thënë, nga fshatra e Tiranës, në Ndrojsh, më shumë, më sakë. A, në Ndrojsh. Unë isa nga Mbiemri, më ndohë se ishe nga Qeparoje. Qaj ke Holticurin, në i shënë thaj. Jo, Holticurin është nga Tirana, po këtë dhe. Nuk e kam ide në basë, në e kushurit largë, po nuk e kam ide nuk njëve. Ajo që po thë e fakt, Ardit, është për posë eksperimentis që ti ke bërë me gatimin dhe ajo që më te për të pastave, është mënyra e prezentimit dhe mënyra se si ti këtë ndërtuara si artë, si piktur për para personave që ti i servirë. Por si arritë ti të kalohen nga menageri i restorantit ku punoje në pronar i vetëm i këte restorantit? Ishte, du më thonë, një rritje, si thonë, si ta shpjegoj, fanë se në vizubin dhe fjallet e dura, ishte, du më thonë, kur ke një, une shikoj edhe të sot, du më thonë, që jam vetë menageri së ratit, kur ke një punëtor të mirë, duhet të bësh të gjë që të mbash. Unë kisha ardhur në një pikë që, okej, o do kisha që do gjë zgjidhjen time në dorë, ose do ndroja vënd, du më thonë, do kërkoj e diçka timen. Se se arrinë një pikë që sidomos kush rinë në guzhinë, do të ketë ato lirinë 100% në atë të qka mendonë nga të qka kryonë, sepse, si thonë, e ndjemë si diqka, si e drejta votë, ose apo e zhjetë më shumë me që kalinë parak pako është kanë kaluar dhe votimet në Itali, dhe e ndjemë dhe më thonë shumë të domosdoshme, sepse pastaj në qovë se nuk bën këtë hapë, do më thonë mbetësh diku që do kërkër gjithmonë miratime në dikuj. Pak nga karakteri, pak nga priardhja, t'jemi poshtë dikujt, si të në kemi pak gjithësit të vështirë, do më thonë këshu që arrita të meja këtë pjesën e menagjimit, normalisht me pronarat që ishin më parë, do më thonë ishin të në, si tonë, okej për këtë gjithë, dhe më thëmë ishën. Po, që dakord suat, pa diskutim. Po, exactisht. Ti nuk jemi aftuar vetëm me menagjimin, me të pasur në pronsi, me guzhinën, në të cilën ti shfaqë gjithë talentin tënë, por ke qënë edhe pjesëmarës në për kompeticione shumë të rëndësishme. Po, të themë drejtëm kam qënë, ishte një pjesë, dhe më thëmë, para disa vitesh tashmë, që unë indihja shumë, dhe më thënë, këtë pjesën e kompeticioneve, dhe kur, dhe më thënë, kur mëra komplet menagjime restorantin, njës dilë të koha, dhe dy, e unë për pak si pasion, se kisha pasion e tjera, po gjithësi, kam bërë në këto skulptura shëshiri, se ishte një pjesë, dhe më thënë, që unë kisha bashkëpunoja me një nga mjeshtrit në të mdhejnë Toskana dhe ku fitoj dhe medaljën arit për gjithë Italin edhe kisha këtë fatë bashkëpunoja me atë që ishte aji që më shtyri dhe më thënë të bashkëpunojnë bashku edhe rritëm pastaj dhe marjen e medaljës arë dhe më thënë. Dhe ne na vjen keshë nuk kemi materiale të tila përshkak se i ka humbur telefoni bashkë me fotot që ka pasur. Sa gjunat.
ti mund ta kesh në memorie dhe gjithë njerëzit që të kanë ndjekur patjetër që e din këtë gjë. Por fakti që asnjë material. Po fitoj edhe një herë, si nuk po kam. Edhe mund tjetë, nuk e di, tani për tani dhe më thëmë nuk e kam si projekt, po më mbase mund të rëkthehet, dhe më janë se puna, se dhe në përpunime shikjerët janë qikës ato dashëri që hikin këthehen dhe hikin këthehen edhe kështu që mbase mund të hidhen prapë në atë fushë. Ja shikoj njërë si dhe. Por ndërkot ti vazhdo më punon me restorante që kanë si qëllim ose kanë vlerësimet me yjet Michelin. Është një ndërsynimet e tua për ta pasur një yllë Michelin në restorantin tënd apo jo? Tani unë gjithmonë i përgjigjem njerëzve edhe po të përgjigjem edhe ty me këtë gjë. Nëse të punosh mirë, të ndjekësh çdo detaj nga mikpritja, domethënë nga detajet ushqimore, nga detajet e lokalit, do të thotë që është një synim i këtij e kësaj rritje, të them që po. Është një synim i joni. Gjithsesi, domethënë, është po të pyesësh një kuzhinier, e do që të arrish në atë pikë, se personi për skaramancisë po e thaj me emrin, do të thotë gjithmonë që jo, nuk është synimi im, po është sikur të thosh një skuadër futbolli që ka fituar gjithë ndeshjet e kampionatit, të arrit ditën e fundit do ta fitosh kampionatin. Normal domethënë që pyetja dihet se cila është. E, pra se duket që je vetëm një hap larg. Dhe me siguri do të realizohi këtë gjëllë, është dhe shumë i ri, do e dalim bandu. Me gjera fjale të tek mosha e re, në një gjëj për te i guzhinës edhe mund nga e tregojnë. Po, pa problem. Qfar mund t'jo them? I martuar me fëmi? Jo, akoma, se tonë akoma jo, jam vetëm, edhe pse... Do më thënë, kjo puna jo në merë aj shumë ko që unë e quaj si fëmi këtë punën e restorante. E, fëmi, po që i pako për vetën. Foli mami. Jo, varët se si e quajnë ti, po borën e kemi pa gjumë. Po mirë, katëm një. E ka gdhirë me gocën, do më ti e ke gdhirë me restorante. Nese, nuk po i bashkojmë i korit farefisit, jo, martove. Pra, thirja mamit, unë këtë, gje i nuse tani. Sa ta mbyllë me ju, mami do jetë e para, ha, e shikon. Të hapëm punë më duke. Me gjatë, pavarësisht, nga gjithë kjo punë që bënë, njeri unë banë mëndë edhe shijet e vjetra, për qatë shko menja me hongër për vete, jo për të gjikatuan për njërësit. Për vete, jo, unë në faktisht jam shumë i lidhur, dhe më thonë, me priardhjen dhe me ato shie, dhe më thonë, unë gjithmonë kur më pysin nga je, e them jam këshqiptar, edhe gjithës si flasim dhe delë gjithmonë kjo pytja, dhe më thonë, ushqimi imi preferuar është, jo i preferuar, e që më mungon më shumë, janë ato perimet që i hithë të mami shumë i tigan, i puste në furë, turli që unë të mami, nuk e di se si. Ato janë fantastikë. Me bamje. Tani, nëndroj, vaj u viri i gjëra, dhe më në hithën, po buke krip e zemër. Është kërkër e vepër. Në fund fare, njëri u këthejet në origjinë. Leje kjo buka me krip me vaj u liri, dhe më është... Fantastikë. Është tjetër gjë. Kjo është e preferuar e ime, bukë, vaj krip edhe domate. Edhe domatë. Edhe djatë dhe bardë. Edhe djatë dhe bardë. Po fasullet i servirë ende të restorante ytë? Nga një herë po i bëj, nga një herë i bëj. Do më në gjithësësi ka shumë, në shumë rrasë, në shumë spinat bidit që në ndryshëme në unë, diku një pjatë mund tjetë shqiptarë ose mund tjetë frimzim shqiptarë, do më thënë. Sot në menu kemi, që tonë, qingjin me kosë. Si është tava... Tava kosë. Ta fkos, exakt. Pak ndryshe, do më thonë, po prap ideja vjen nga ty dhe shia, do më thonë, jam munduar që ta sjedhë në jetë disime në prezentim ndryshe atë shia në shia. Dhe sa do të pyesë, a i përdor tavat e Baltës për këto tavat që realizonë, në fakt? Jo, tavat e Baltës, jo, faktikisht. Edhe se do më pëlqente, po e shikoja pak si jashtë kontekstit me ambientin, se ka menduar. Pa tjetër, pa diskutim. Ardit, falenderojmë shumë, të urojmë gjithë mirat mosaro për osin e mamit. Po. Sukses, Ardit, falenderojmë. Shumë falenderit ju gjithë mirat. Dhe në fakt, tani do të kemi Ermal Metën me Amara Teramia,
Ermal Meta do vinë studio të ne. Do vi? Po, do vi kur të prezentoj librin, besoj nga nëntori, do jetë në fillim të nëntori, do jetë në studio. Ta ka premtuar? Po, po, ma ka premtu. Ma ka premtu botusja, me Ermalin s'kam folë në koma. Po. E rëndësishme është dhe kemi Ermal. Po, po. Puna është ta kemi të parët. Prandaj e thamë edhe të parët.